Jam kundërshtar i rrept i çfarë do kurdisje dhe konspiracioni, nëse ka pas. Ka shumë teori konspiracioni në këtë pjesë të botës, ndonjëherë të bazuara, ndonjëherë të pabazuara. Nuk do të doja të marë guximin, as qytetar e as politik, që të them se ka ndodhë kjo as ajo. Vetëm them një gjë, që nëse gjitha ato që fliten, janë të vërteta, kjo është monstruoze. I mbetet drejtësis të konstatoj faktet.